Assalamu alaikum. Sa po kam hyrë në xhamin e qytetit Wil në Zvicër. Kjo është një xhami që e kam shumë për zemër dhe është hera dy që e vizitoj, është hera dy që ligjëroj nga kjo xhami, nga ky vend i bukur, edhe kjo qendër e re islame, e cila hyn në vitin e saj të 5. Qyteti Wilit ka rreth 23.000 banor, është një qytet e vogël, ku rreth 15% e banorve janë musliman, e pjesa dërmuese e tyre prej shqiptarëve. Xhamia Wilit është një godinë, pra një qendër islame trekatshe, e ndërtuar me kontribute bamirëse të muslimanëve shqiptarë, nga trevat e ndryshme të trojeve tona shqiptare. Është një ndër xhamit më të bukura në shtetin e Zvicrës, ka një arkitekturë shumë të bukur dhe tërheqëse. Në çdo moment të ditës, ajo është e dritshme edhe për shkak të kësaj arkitekture që e shihni. Pra, prezenca e dritareve, aerosja është në perfekcion, prezenca e dritareve i jep mundësi që drita diellit të depërtojnë të në pjesët kryesore të ditës. Ky është mimberi i xhamis, një stil shumë interesant, i ndërtuar prej xhamit, pra ku transparenca është fjalkalimi, po ashtu edhe vendi ku predikon imami, vajzi i xhamis, ka të njëjtën strukturë, ka një mihrab shumë interesant, i pajisur edhe me fonin, sistemin e fonis që e bën imamin edhe predikusin me uni shumë mirë gjatë ligjërimeve të tij. Ky është kati i dytë që shërben për vëllezërit, po ashtu kati i tretë për motrat besimtare. Në fakt ka një kat poshtë këtij ku ndodhemi, që e bën qendrën e muslimanëve të Wilit të jetë një ndërtesë katërkatshe e pajisur me të gjitha e aksesoret e mundshëm për zhvillimin e një jete normale dhe një aktiviteti dinamik që ka kjo qendër. E pajisur po ashtu me klasat e fëmijëve, sallën e nejes së burrave po ashtu edhe të grave, restorantin ku të bohen edhe mblidhen njerëzit për raste të ndryshme, tashmë në muajin e mallëndshëm të Ramazanit iftaret shtrohen për çdo natë aty, ku familjet të ndryshme porosisin iftarin e tyre, iftarin e të afërmëve të tyre dhe krijohet një atmosferë e mrekullueshme në kohët e këtij muaji të begat. Një veçori tjetër e aktivitetit të xhamisë së Wilit, që e drejton me shumë përkushtim i dashurni imami Bekim Alimi, është edhe bashkëpunimi që ka qendra kulturore islame e Wilit, pra xhamia e Wilit, me parlamentin e qytetit dhe me institucionet e tjera, bashkësitë e tjera fetare në vend. Para tre netësh në këtë xhami organizohej një iftar shemullor në cilin merrin pjesë antarët e parlamentit të qytetit së bashku me drejtuesit e kishave, me drejtuesit e institucioneve të tjera fetare, duke dëshmuar bashkarisht një frymë të admirueshme të bashkëpunimit, të respektit, dialogut, komunikimit, dëshirës për të mirën e këtij qyteti, për të mirën e këtij vendi, për të mirën e besimtarëve dhe qytetarëve në përgjithësi. Shikoni të dashmit e mi, noshta këto janë disa raste që për disa janë shumë të thjeshta. Në fakt, këto janë detaje të mrekullueshme dhe janë raste që duhet evidentu me të madhe për të shprehë një falënderim dhe një mirënjohje për vëllezërit tanë të dashur dhe të shtrenjtë, musliman, shqiptar, në mërgat, të cilët, sikurse edhe po e përmend shpesh në këto lloj incizimesh dhe videomesazhesh, janë kthyer në ambasador të denjë, të respektuar dhe të nderuar të islamit dhe të vlerave tona më të mira kombëtare, kudo qofshin, në perëndim, në Zvicër, në Gjermani, në Amerikë, në Kopenhagen, pra në Danimark, në shumë vende, në Norvegji e kështu me radhë. Ne lutem me zemër që Allah subhanahu wa taala t'i begatoj dhe ta pranoj veprën e tyre të mirë, t'i forcoj në këtë rrugë të mbarë dhe t'i jap shëndet dhe begati atyre dhe fëmijëve të tyre. Ha, ashtu përmendën fëmijët, xhamia gëlon nga fëmijët.
gëllon nga brezi i ri që shoqërojnë gjyshrit dhe babalarët, dhe teksa ishe të gjithë së bashku në sofrat e iftarit, në namazin e teravis, në lutjet e natës e kadrit, por jo vetëm, kupton se Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e humb punën dhe kontributin e atyre që punojnë mirë, që përkujdesen për familjen, që interesohen për brezin e ardhshëm dhe janë vizionar në thirrjen e tyre. Allahu ju dashur.